ishin listë. Aziri është nishi Ana Moravës, nuk mund bëhet dikush. Në rregull, është analizë imja. Në anën tjetër në Ravec e kemi zotin Abdullah Hoti. Dhe që të dy, unë mendoj që të drejt legjitime kanë, sidomos ai i pari, sepse i pari megjithatë asnjëherë me dijet em nuk ka garuar për kryetar të subjektit. Jo, për kryetar të subjektit të Aziri. Ai ka qenë kundër kandidati i Abdigjikut. Ka humbë nga Abdigjikut. Por kandidat për kryeministër nuk ka qenë. Prandaj ai mund ta ketë këtë ambicje. Po ka qenë avans kryeministër. E di, ka qenë ministër, kryetar komunal. Jo kandidat për kryeministër. Prandaj është shumë e drejtë e tyre legjitime në situatë kur subjekti politik bien ke drejgje, madje duke qenë opozit, mos harrojmë. Kjo era nën situatën e zotit Abdigjikut. Sepse kishte arritur me gjithat në shkurt një rezultat që po këndelen nga dalë dhe duke qëndruar në opozit dhe duke bërë veprime që dolen që ishin të gabuar me lëshoj subjektin, nuk ka met legjitimitet brenda Abdigjikut me udhëheq më LDK-n. Më vjen keq. Vetë qofse s'guxoj hiç kërkush me marr guximin edhe me garu, e që unë besoj që ka guxim brenda LDK-s me marr subjektin, por a është koha e dur tash apo në quajta këtë fazën kalimtare rreth 2 vite?